Dy partit politike opozitare shqiptare, Lëvizja për Reforma në Partinë Demokratike Shqiptare dhe Lëvizja Besa, kanë deklaruar se do të mbështesin protestën e paralajmëruar nën moton Largo deponin nga qyteti, që organizohet nga ana e banorëve të lagjes Dardania në Tetov, kundër deponisë së egër të mbeturinave që është krijuar në hyrje të qytetit të Tetovës. Nga Lëvizja për Reforma në Partinë Demokratike Shqiptare thonë se Lëvizja për Reforma PDSH në parim ka mbështetur dhe do të mbështesë çdo protestë apo iniciativë qytetare, që për qëllim ka ngritjen e zërit dhe parandalimin e helmimit dhe dëmtimit të shëndetit të njeriut, sidomos kur bëhet fjalë për personat e papërgjegjshëm, qoftë ajo nga administrata komunale në Tetov apo Ministria e Ambientit dhe Planifikimit Hapësinor. Lëvizja për Reforma në Partinë Demokratike Shqiptare moralisht dhe simbolikisht do të mbështesë edhe protestën me moton Largo deponin nga qyteti, që do të organizohet nga Lagja Dardania më 20 korik në Tetov, thuhet në komtesën e Lëvizjes për Reforma Partia Demokratike Shqiptare. Ata shtojnë se institucionet kompetente, Komuna e Tetovës dhe Ministria e Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapësinor, urgjentisht duhet të gjenë zgjidhje për deponinë e Tetovës, e cila është vendosur në afërsitë të qytetit dhe helmon çdo ditë tetovarët, duke rezikuar jetën dhe shëndetin e fëmijëve, pleqve të sëmurve kronik, por edhe të tjerve. Ndërkohë edhe nga Lëvizja Besa thonë se duke qenë dëshmitar të një katëndisje të mjedisit jetësor në Tetov, që nga ndotja e ajrit, deponite e egra gjithandej dhe djegja e tyre, por edhe mungese e ujtë të pishëm. Lëvizja Besa, Departamenti i Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, ashtu si që ka qenë gjithë një në mbështetje të zërit që kërkon mirëqenje mjedisore, edhe kësaj radhe do të mbështes protestën Largo deponin nga qyteti, që do të organizohet nga Lagja Dardania më 20 korik në Tetov, thuhet në kumtesën e Lëvizjes Besa. Ata shtojnë se në frym të premtimeve nuk janë vetëm që të reagojnë, por edhe të protestojnë bashkë me banorët, duke i mbështetur ata në këtë të drejtë legjitime natyrore. Ndryshe gjatë ditës së djeshme menjëherë pas paralajmërimit të banorëve të lagjes Dardania në Tetov për një protestë paqësore përpara objektit të komunës më 20 korik, kundër deponisë së egër, në mbështetje të kësaj iniciative ka dalë edhe organizata qytetare Lëvizja Eko Guerilla nga Tetova.